أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. E falenderojmë të madhin Zot me falenderimet më të plota dhe më të sinqerta, ashtu si që meriton i madhi Zot falenderohet. O Zot ynë, ty të lutemi na fale dhe na mëshiro, ti e më i madhi falës. O Zot ynë, ty të lutemi, o Allah, na udhëzon rrugën e drejtë, në dorën tënde është udhëzimi, na largon nga çdo e keqe dhe nga çdo e ligë, ti e orientuesi, ti e ai i cili na heq neve të këqijat dhe ato gjëra të cilat janë dëmshme në jetën e kësaj bote dhe në jetën tjetër. Eshhedu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah. Dëshmoj se i vetmi që me drejt meriton adhurimin është vetëm krijuesi i vërtet, është furnizuesi i vërtet, është ai i cili krijoi qejt edhe tokën, e askush tjetër përveç ti Allahu xhalla xhelalu, Zoti i faljes, Zoti i mëshirës, Zoti i udhëzimit, i plot fuqishmi. Dëshmoj se i dashuri ynë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari Allahu xhalla xhelaluhu. O Zot, dërgoj atij salavatet edhe selamet tona. Amin. Të nderuar besimtarë dhe besimtare, sot me lejen e Allahu xhalla xhelaluhu do të qëndrojmë me një ajet nga Kurani famlart, vetëm një ajet nga Kurani famlart. E padyshim, nëse neve do të qëndrojmë pak momente me këtë ajet të madhe dhe të bukur të Kuranit famlar dhe kaq të rëndësishëm dhe domethënës, për një gjë unë jam i sigurt dhe flas me kompetencë në plot, nëse do të ketë në jetë njeriu momente për cilat bëhet pishman, edhe trishtohet, edhe pendohet për to, këto momente në cilat njeriu qëndron me fjalën e Allahu xhaleshanu, e ku ka më mirë se sa të qëndrosh me fjalën e të madhit Zot, këto do të jenë nga momentet më të bukura dhe më të lumtura sin këtë jetë dhe në jetën tjetër, pra Zoti do t'i japim mbarësi dhe mirësi pafund çdo kujt prej nesh me lejen e Allahut xhaleshanu. Zoti e dërgoi profetin të dërguarin e tij, pra Muhamedit alayhi salatu wassalam, këtë profet të madh, këtë profet që është nderë dhe mirësi për ne që jemi pasuesit dhe besimtar të rrugës tij. Nëse të gjithë profetët e tjertë Allahu Gjelle Gjelalu kanë qenë njërës të mëdhenjë, asë nuk diskutohet, dhe njërës të veçanë, mëj madhi ndërto dhe mëj miri, mëj ndëruari, mëj gjigandi i tyre ishte Muhammed Mustafaja alayhi salatu e selam. Kjo jo sepse neve po e themi dhe ne duam kështu, por kjo sepse vetë Allahu Gjeleshanu e konsideroj të tjil dhe i dha gradët e larta Muhammed Mustafas alayhi salatu e selam. A nuk e keni parë në Kuranin famlart se si 5 profetet e mdhej që janë ulul azmi min ar-rusul, 5 nga më gjigandët e vargut të profetve të pejgamberanve, Allahu Gjeleshanu i përmendin Kuran dhe gjithë se cilit për tyre ju drejtua drejt për zdrejti dhe i tha, wa idh kala Allahu ja Isa. Dhe kur Allahu i tha o Isa, pra o Isa, si që i thonë krishterët Jezus, ndërsa Ibrahimit i tha ja Ibrahimu aridan hadha, o Ibrahim largo nga kjo gjë, ndërsa Musait i thëriti dhe i tha ja Musa eqbil wala tekhaf, o Musa afro dhe mos ki frik, në momentin që shkoi, pra dhe në momentin e parë, pra që i foli Allahu xhaleshanu. Ndërsa Nuhut alayhi salam i tha ja Nuhu innehu leysa min ahlik. Të katër këtyre profetëve të mëdhenj që janë nga ulul azmi min ar-rusul,
Allahu Gjellëshanu i foli drejt për zdrejti dhe i thiri me emër, ndërsa vetëm njëri më i madhin vargun e profetve, Muhammed Mustafaja alayhi salatu e selam, shfletoje librin e Zotit dhe do të gjesh se në asë një vend dhe në asë një pozicion Allahu Gjellëshanu nuk e thëriti ja Muhammed, o Muhammed, por se do të gjesh ja e juher Resulu, o ti profet, ja e juhen nëbiju, o ti i dërguar. Pra i thiri profetit Allahu Gjelle Gjelalu jo në emër, si nderë dhe si respekt për këtë profet madhë Muhammed Mustafa alayhi salatu e selam. Kur vetë Zot i gjithësis i nderon pra profetin alayhi salatu e selam dhe ngre në një grad ka ish lartë dhe ka një konsiderat ka ish madha, nuk duhet edhe neve si besimtarë, si kryesa, të kemi konsideratën edhe të kemi respektin më të madhë për këtë njeri i cili në mësoj neve dhe në orientoj për tek Allahu Gjelle Gjelalu, asë nuk diskutohet. Allahumme salli ala Sejidina Muhammed. O Zot, dërgoj salavatet, faljen më shiren tënde, Muhammed Mustafas, alehi salatu e selam, familjes ti, shokve ti, amin. Allahu Gjelle Gjelaluhu i dërgoj profetet dhe dërgoj Muhammed Mustafan alayhi salatu selam me mision të madh, me misionin e orientimit edhe me misionin e besimit, që të orientoj shpirtrat edhe zemrat atje ku duhet orientohen, për tek e vërteta më e madhe, tek fjala më e bukur, tek fjala që nëse e thua ke thënë të vërtetën më të madhe dhe nuk ka asnjë të vërtetë më të madhe se sa ajo. Për tek besimin Zotin la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Nuk ka Zot që me të vërtet të meritoj adhurimin përveç Allahu Gjelle Gjelaluhu. Kjo është e vërteta më e madhe, kjo është fjala më e madhe. Me gjitha të, në kohën që e dërgoj Zoti pati njerës cilët e besuan, por pati shumë të tjerë që në momentin e parë kur balafaqohen me besimin, dikush nga ignoranca, dikush nga mos dëshira, dikush nga mendje masia, dikush nga interesat, se prisheshin interesa pushteti, prisheshin interesa pasurie, tregtie, tjerë me radhë, ose ndikimi dhe influence, mundet nuk e besuan madje edhe refuzuan madje edhe luftuan donin e përndoj që ndonin ta vrisnin, vetëm se njerëzve bëju thonte që besoni Allahun dhe nuk bëri asnjë krim tjetër. Megjithatë i kërkuan profetit alayhi salatu selam dhe i thanë: "Wa qalu laula unzila alayhi ayatun min rabbi." Ata thanë: "Ky profet që na ka ardhur neve, ky njeri, ç'është ky njeri? Sikur të kishte argumente të qarta dhe dukshme prej Allahut me vete, ti zbriste Zoti ca argumente direkt." Kul innamal ayatu 'inda Allah wa innama ana nadhirun mubin. Thua jo Muhammed, argumentet janë, janë argumentet dhe do të vinë njëra pas tjetrës që të gjitha, por ato nuk janë dorën time, ato janë tek Allahu Xhelle Xhelalu, sa unë nuk jam gjë tjetër, unë vetëm për cjell, edhe unë transmetoj pra mesajet e ti ynore për të gjithë kryesat. Nuk janë dorën time, nuk jam unë aji që i shpik edhe i kryoj argumentet. Aji cili i zbret argumentet është vetëm kryuesi i vetëm, Allahu Xhelle Xhelalu. E i madhi Zot e zbriti qartë azin Kuranin famlar dhe i tha të gjithë mohuesve dhe të gjithë njerëzve: "Awalam yakfihim anna anzalna alayka al-kitaba yutla alayhim." A nuk ju mjafton atyre si argument përveç të gjithë dhjetra dhe qindra argumenteve tjera që janë të regjistruara edhe që janë të shënuara nëpër libra me transmetime të qarta dhe të sakta dhe të njohura edhe nga shkenca madje? A nuk ju mjafton atyre si argument që ne i zbritëm një libër kaq të madh, kaq të pastër, kaq të bukur, kaq të qartë? Mbi ty o Muhammed ta shpallëm ty, e ato e lexojnë, e kanë duart e tyre Kur'anin si ditën që zbriti, i freskët pa ndryshu pika edhe presja deri në sot e kësaj dite dhe me garanci prej Allahut, deri sa të ketë jetë kjo botë, pra deri kur shkatrohet dynjaja, e keni Kur'anin pa ndryshushëm, sepse vetë Zoti e ruan fjalën e tij, pra siç thot në Kur'anin famlart, e ka marrë përsipër garant jo 100 po 1 milion % këtë gjë. Atëherë argumenti më i madh, fakti më i madh që i zbriti Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, paqja e Zotit tim qoftë me të, është Kurani famlart, është ky libër i madh dhe ky libër i begat. Ne sot qëndrojmë tek një sure e Kuranit, tek surja Muhammed, që ka edhe emrin e profetit ton dashur. Gjithashtu qëndrojmë brenda kësaj sure tek një ajet, pasi Zoti e çeli këtë sure dhe tha, edhe të regoj për fakte dhe argumentet mdhaja, ktheju një dhe ledzojni pak se është sure shumë e bukur.
edhe tha për argumentet mëdhaja të krijimit edhe të fuqisë Allahu Xheleshanu dhe na foli neve për ditën e kthimit, për ditën që do të shkojmë tek i Madhi Zot dhe do t'i japim llogari për gjithçka që ne veprojmë, dhe tregoi për përfundimin e dy grupeve, njerëzit e mirë edhe njerëzit të cilët nuk hynë tek rrethi i mirë. Tregoi për përfundimin e lumtur të atyre të cilët kanë qenë besimtar dhe vepër mirë, dhe përfundimin e hidhur të atyre që nuk kanë qenë besimtar dhe hiç vepër mirë. Thot Allahu Xhelle Xhelaluhu: Fa hal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghta. Amos vallë ato presin momentin që do t'i vi vetëm shkatrimi i kësaj bote, pra dita e gjykimit që do të ndodhi katastrofa e madhe. Edhe do t'ju vinë në papritmas, domethënë në një moment që nuk e presin. Fa qad jaa ashratuha, shenjat e saj po afrojnë, shenjat e saj siç janë thënë në profecitë e kësaj feje të madhe, pra tek tekstet e qarta të Kuranit, edhe tek tekstet e qarta të haditheve të profetit alayhi salatu wasalam, shumë prej shenjave kanë dalë dhe shumë pritën që dalin. Megjithatë thot Allahu xhalla xjalaluhu: Fa anna lahum idha ja'atuhum dhikrahum. Por se çfarë do t'ju mbehet atyre nëse do t'ju vi pra momenti i ditës së gjykimit? Çfarë do t'i mbetet më? I gjë pa përgatit, as nuk kanë punuar dhe as nuk kanë vepruar për këtë ditë, edhe as nuk janë para përgatit, nuk i kanë marrë masa, ti do shkosh në provim, do dalësh në provim. Po nëse nuk e shfleton librin edhe nuk lexoj qoftë edhe një rresh, si mundet ti të pretendosh se do dalësh faqebardh nga ky test edhe nga ky provim? Si mundet ti ditën që do dalësh para Allahut Xheleshanu, një ditë edhe një moment, një vepër të mirë nuk e ke lënë për të Madhin Zot, për izat Allahut, një herë si fale Allahut Madh, një herë nuk i the o Zot faleminderit edhe mirënjohje pafund për të mirat që na ke fal, një herë nuk i the o Zot drejtohem ty për ndihmë edhe të më falësh mua mëkatet e mia, e ti dalësh në ditën e gjykimit dhe kërkon që dalësh faqebardh? Vllai im, Allahu xhalle xjalalu më një herë pra pas ti ajeti thot, ata jet për cilin neve tham do t'ja dedikojmë hutben e sotme, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, dije edhe mësoje se nuk ka të adhuruar tjetër me drejt ta meritoj adhurimin përveç Allahut. Ajeti më i madh, ajeti më i bukur, ajeti më i mrekullueshëm, dije dhe mësoje qartazi pa pikën e dyshimit se i vetmi që me drejt meriton adhurimin është vetëm Allahu xhalle xjalaluhu. Ky ajet me të vërtetë është ajet piknisje. Është ajet i cili frymëzon çdo besimtare dhe besimtare. E Allahu xhalle xjalaluhu i drejtohet në këtë ajet profetit, dije o Muhammed dhe mësoje o Muhammed, por i drejtohet edhe të gjithë besimtarve, më pas edhe të gjithë njerëzve pas Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, që ta mësojnë këtë fjalë të madhe, këtë dëshmi të madhe që është dëshmia më e vërtetë. Çdo të thot fjala la ilaha illallah, nuk ka të adhuruar me drejt përveç Allahu xhaleshanu. Ka shumë njerëz që thonë fjala la ilaha illallah do të thot nuk ka zot përveç Allahut. Ky është kuptim gabim, sepse i takon që çdo gjë që adhurohet, pra nuk ka të adhuruar përveç Allahut, çdo gjë që adhurohet sot sipërfaqen e tokës e ka emrin Allah. Absolutisht gabim. Pra neve themi se kuptimi i kësaj fjale është, edhe duhet ta mbajmë mend mirë, nuk ka zot që me drejtë ta meritoj adhurimin. Gjithçka që quhet adhurim, qoftë ajo e shpirtit apo e veprave dhe gjymtyrve, gjithçka që quhet adhurim, i vetmi që e meriton është vetëm krijuesi, vetëm autori i universit Allahu xhalla xjalalu, askush tjetër. Pra gjithkush që adhurohet përveç të Madhit Zot, të vetmit edhe një i vetëm edhe të vërtetit, të gjitha janë adhurime pra që nuk meritohen. Të gjithë të që adhurohen nuk e meritojnë. Ato që adhurohen përveç Allahu xhalla xjalaluhu janë një nga tre gjëra. E para, ose është idhull prej druri, prej guri apo prej ndaj elementi tjetër. E pa dyshim, vlezër të nderuar, neve jemi të qartë, jemi në 2015 se guri, druri, qimento apo plaka apo tulla apo tjetë, qa tjetë, pra të gjithë me rral, nuk dëgjojnë, as nuk shikojnë, as nuk kanë jetë. Ato janë të vdekur, edhe nuk i dëgjojnë lutjet atyre që i luten. E si mundet njeriu me logjik që t'i lutet diçkaje që nuk e dëgjon edhe nuk e shikon, edhe as nuk mund t'i kryej as hallet e veta, jo më hallet atij që i lutet edhe adhuron? Ose mundet dikush, gjendja e dytë ose rasti i dytë, që t'jetë siç ishte faraoni, i cili kënaqej me adhurimin edhe i nxiste edhe i urdhëronte njerëzit që ta adhuronin,
E kështu faraona, ai ka qenë më i madhi në atë kohë, por faraona ka gjithmonë që thrasin njerëzit për në adhurimin e vetveteve të tyre. Edhe duan që njerëzit i adhurojnë me një formë ose me një tjetër. Por se Allahu xhellahu neve na e sqaroi shumë bukur dhe shumë qartë se këto njerëz kur lëvizin në për rrugë marin e skorte dhe marin roje që të ruin vetë vetët e veta. E si mund të ruin ata cilët i lutën edhe adhurojnë ato? Edhe ky adhurim është i kotë, nuk qëndron, sepse nuk janë ehlen, nuk janë të meritushëm për adhurimin. Janë krijesa, ibadun e mthalukum, si që thotë Allahu Gjeleshanu, janë krijesa si që jeni edhe juve. Ndërsa rasti i tretë, janë disa krijesa që kanë qenë njerëz ose engjuj ose profeta Allahu Xheleshanu të mirë dhe të devotshëm. E njerëzit me ignorancën ose me mosdijen e tyre ose me mos informacionin, me mos informimin e tyre i adhurojnë pas vdekjes ose nga larg për s'largu pa e ditë fare se çfarë është ky adhurim që bëjnë. Mendojnë se bëjnë diçka të mirë, ato kurr nuk kënaqen me adhurimin që ju bëhet atyre. Kanë adhuruar Isain, birin e Mirjemës, kanë adhuruar engjujt e Allahut, kanë adhuruar edhe njerëzit e dishëm edhe dietarët e islamit i kanë adhuru, për adhurimi i tyre nuk pranohet, nuk lejohet që një musliman të adhurojë dikë përveç se Allahun xhelleshanuhu. Pyetja e cila lind është, si ka mundësi që ky ajet zbriti 13 vjet mbasi kishte ardhur shpallja hynore, zbriti 13 vjet pasi kishte profeti alayhi salatu wasalam, jo vetëm që besonte Zotin, edhe jo vetëm që ai e kishte me gjithë shpirt dhe me gjithë zemër pra këtë besim, por se i thërriste dhe i ftonte edhe njerëzit në këtë besim. Allahu xhaleshanu mbas 13 vjetësh punë në këtë besim edhe në këtë rrugë, edhe në këtë dije që vetë Zoti e mësoi se Muhammed Mustafa alayhi salatu selam ishte zotëria i dietarëve, ishte më i dishmi i të gjithë dishmëve në çështjet e Allahut rreth Zotit të tij. Pra, atëherë si ka mundësi që Zoti thotë dije se nuk ka zot tjetër përveç Allahut që të meritojë adhurimin me drejtë? Si ka mundësi? Atëherë vllai im edhe motra ime, dietarët e islamit, si thotë edhe Imam Kurtubiu dhe tjerë që kanë komentuar këtë ajet, thot kuptimet e këtij verseti janë: dije se nuk ka zot tjetër që me drejt meriton adhurimin përveç Allahut, dhe dije se është i madhi Zoti i cili ta dha ty këtë dije dhe ta mundsoi që ti ta kuptosh, se ka shumë njerëz që janë të zgjut, ka shumë njerëz që janë të shkathët, janë të mençur, por nuk e kanë kuptuar akoma të vërtetën më të madhe, edhe dëshminë e cila është dëshmia më e vërtetë dhe më e sinqertë, fjala la ilahe illallah. E ty kur ta mundsoj Allahu Xheleshanu, jo se ishe më i zgjuti, jo, po ka dasha i lartë me të orientu edhe me kuptu se për qa qëllimi jenë këtë botë mos me jetu njëri pa lidhje, pra njëri pa qëllim edhe njëri pa një objektiv një jetën tate. Atëhere, kuptim tjetër që kanë dhënë dietarët e islamit është se Allahu Xheleshanu hu i thot profetit alayhi salatu wassalam, përkujtoje edhe përmende shpesh Allahun edhe besimin Allahun, se përkujtimi i shpesht edhe përmendja shpesht e Zotit bën që ky besim të rifreskoj pra dhe të zej ven edhe më tepër në zemër, të gjallërohet në zemër, edhe të jetosh edhe për ulesh edhe për kulesh për para Allahu Xheleshanu edhe të dërzohesh edhe më tepër me lejen e Zotit. Gjithashtu kuptim tjetër është atë që e kuptove o profet me argumente dhe me fakte prej Allahut, atëherë kuptoj edhe me zemër dhe me shpirt, edhe nënshtrohu edhe për kujdesu edhe më shumë për besimin tënd. Pra, nëse çdo dije mund të harohet, mësohet edhe harohet, atëherë po të them vllai im dhe motra ime, vetëm një dije mos e haro kur. Këtë dije për cilën na than neve Allahu xhaleshanu në ajetin 19 surën Muhammed, fa'lam annahu la ilaha illallah. Dije se nuk ka zot tjetër që me drejta meritoj përveç Allahut. Dëgjitha harroj vetëm këtë mos e harro kur në jetën tate. Dëgjitha mbase mund t'i harroj njeriu, po këtë mos e harro kur, edhe kur mos e lëshon nga zemra dhe nga shpirti jot, nëse do që të kesh pra mirësinë këtë jetë edhe në jetën tjetër. Profeti alayhi salatu selam neve na tregon në një hadith të madh se si Musa alayhi selam, profeti i Zotit, duke ndier veten privilegjuar për këtë mirësi që i pat fol Zoti drejt për drejtë dhe i dha profecinë, dhe i dha pra një amanet madh, kishte një gradë tek Allahu Xheleshanu, e ndjeti veten privilegjuar dhe të vlerësuar tek Allahu. Prandaj i thotë: O Zot, të lutem ty, o Allah, të lutem, më jep një fjalë, më mëson një fjalë me cilën të përmend që nuk e din njerëzit e tjerë, për shkak se më ke dhënë mirësi shumë më shumë se sa shumë prej krijesave tuaja. Atëherë më jep diçka të veçantë me cilën unë të përmend ty
jo me ato që të përmendin njerëzit e tjerë, ta bëj diçka plus nga ajo që bëjnë njerëzit e tjerë. Atëherë Allahu Xheleshanu i thotë, o Musa, thotë, thuj la ilaha illallah, thuj la ilaha illallah o Musa. I thotë, o Zot, po këtë fjalë din të gjithë njerëzit. I thotë Allahu Xhelle Xhelaluhu, o Musa, sikur fjala la ilaha illallah dhe vjet një anë peshorës dhe i gjithë universi të vjetë në kraun tjetër të peshorës, do të peshote më shumë fjala la ilaha illallah. Kjo është fjala për cilën Zoti krijoi universin. Kjo është fjala për cilën Zoti dërgoi profetët. Kjo është fjala për cilën Zoti zbriti mesazhet ynore. Kjo është fjala pa kuptimin e saj, ose pa të nuk ka kuptim asgjë. Pa të nuk ka kuptim asgjë pranë këtij jetë edhe në këtë univers. Ndërsa në një hadith tjetër, profeti, paqja e Zotit qof me të, na mëson neve dhe na thot, sa i cili e thot fjalën la ilaha illallah me sinqeritet nga zemra e tij, pa dyshim që Zoti do ta bëj prej xhenetlinjve, pra do të jetë i shpërblyer në këtë jetë edhe në jetën tjetër. Elus Allahun të mfali mua, t'ju falë edhe juve. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa la aqibatu lil muttaqina, wa la udwana illa ala zalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil amin abina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pas jem sove fjallan la ilaha illa Allah Muhammedun Rasulullah, pas jem sove këtë fjallë të madhe dhe dëshmove dëshmin më të vërtet në këtë univers dhe në këtë bot, atëherë thotë Allahu Gjeleshanu, wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat. Atëherë thot, pas kësaj thot, çat ngjelet që ti dorëzohesh Allahut dhe ti kërkosh falje atij për mëkatet e tuja, madje jo vetëm për tuja, po edhe për vëllezërit edhe për motrat e tuja, për të gjithë besimtarët edhe besimtarët. Pse? Sepse neve jemi një trup i vetëm, ne jemi bashkë të gjithë, ne jemi besimtarë, na bëri Zoti vëllezër dhe motra për Allahun xhelleshanuhu. Vllai im nuk shkohet vetëm për xhenet. Inshallah na e bë Zoti neve mbar që të gjithë jetojmë lumtur në këtë jetë dhe bashkë që të gjithë jemi pjesë e xheneteve të begata. Ti nuk hum asnjë gjë, sikur vllai jot jetë në gradët më të larta të xhenetit. Ti nuk hum asnjë gjë, përkundrazi ke fituar begatin edhe mirësinë më të madhe nëse të gjithë muslimanët i mëshiron Allahu dhe i fut në xhenetet e begata. Profeti alayhi salatu wassalam, që ta mbyllim hutben tonë në një hadith të bukur që e tregon bashkëshortja e tij e dashur Aisha, Zoti qoftë i kënaqur me të, thotë, tek qëndronte një natë me profetin, paqja e Zotit qoftë me të, në një moment i thotë, o i dërguari Allahut, a mund të lutesh për mua? I thotë bashkëshortit të saj, pra e kishte bashkëshortin profet të Zotit, a mund të lutesh diçka për mua, thotë, tek Allahu xhelleshanu. I thotë Aisha, thotë, me vërtet, thot, do të të gëzon të ty, lutja ime për ty, do të gëzoheshe. Imagino, shi ndjenja bashkëshortore. I thot profeti Allahut, me vërtet, thot, do të gëzoheshe. Po, thot, o i dërguari Allahut. Atëherë profeti alayhi salatu wasalam thot, Allahumme, o Allahu im, falja Aishës bashkëshortes time mëkatet e më pasme dhe mëkatet mëkatet e më parme dhe mëkatet e më pasme, të dukshmet dhe të padukshmet. Imagjino me të bëhë dua profeti alayhi salatu wassalam, e duaja e profet vështë e pranume tek Allahu xhelleshanuhu. Atëherë Aisha nga gëzimi dhe nga kënaqësia qeshi, busqeshi, pra dhe i ra koka në prerin e profetit alayhi salatu wassalam, u mbështet tek preri i bashortes saj e uli kokën në prerin e bashortes saj. E profeti alayhi salatu wassalam dha një mysh dhe dha një përgëzim për të gjithë neve dhe tha: "O Aisha, tha, për Zotin, tha, kjo dua, thot, është duaja që unë i lutem Zotit çdo natë ose në çdo lutje për umetin tim. Për edhe për ty, edhe për ty, do me thonë edhe për mua, vllai im, edhe motra ime." Është lut profeti alayhi salatu wasalam me këtë dua, sikur me thonë, o Zot, falja filanit, mëkatet e mëparme dhe të mëpasme, të dukshme dhe të padukshme. Dhe unë e lusë Allahun Gjelle Gjelalu që ne të përfshihemi të kjo dua e profetit alayhi salatu selam. O Zot, dërgoj ati salavatet edhe selamet tona. Amin. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanhani al-fahshai wal munkeri wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimi salat. Zot ju nderov dhe Zot ju shpërblef. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.